Kërqova me zi arriti të siguroj të gjitha mjetet dhe pajisjet në Covid-qendrën e saj për t'u ballafaquar me pandeminë. Këtu janë të instaluar bombolat e oksigjenit të cilat ndihmojnë pacientët me Covid-19 që kanë probleme me frymarrjen. Por me sa duket për disa njerëz, pak rëndësi ka funksioni këtyre gypave. Vjedhësi, duke mos menduar për shëndetin e pacientëve në qendrën Covid të Kërqovës, ka hyrë këtu dhe i ka prerë gypat nga bakri për t'i shitur për një shumë të vogël parash. Dritori Spitalit të Kërqovës Stanko Tërpeski thotë se kjo u ka bërë shumë dëm në të holla e për fat të mirë punojnë si spitalit e ka kapur në kohë përpara se vjedhësi ta shkatronte të gjithë sistemin. Okull 14 shasut priradov në kontrola në nashiot vraboten, në bocit e shose instalirani za kislorot vo COVID centarot, priradov në ta kontrola faten e čovek koj shto kradel bakarni cevki. Napravene šteta ogromna od неколку илјади евра за ситна работа крадени се бакарни цевки кои ќе се служат за препродавање. Ка мундур të бъдет një катастрофе madhe, por për fat e shkapur në kohë dhe nuk ka arritur që të dëmtoj gypin kryesor, thot drejtori spitalit. Заради тоа што при редовната контрола на време нашиот вработен го фател фактички лицето на место, меѓуто можела да се направи огромна штета, каде што немало да функционира нашиот кислород. Televizionin 21 mëson se personi në fjalë shkapur nga policia dhe ndaj tij po merren masat e duhura. E njëjti person, siç mëson televizionin 21, ka kryer edhe veprat e tjera penale në Kërqov. Nga sektori për punë të brendshme, Ohër thon se me informacione më të detajuara do të dalin javën që vjen.